بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله عز وجل فالندرويم دوت امبريتين ديم ذا فال لكركويم دوس اللفظات ذا بكيمة الله تشوف شبي محمد صلى الله عليه وسلم بفاميل نتي شوكت ذا تجدات شين ديكين كتروك ديرن دين نفونتك سيبوتا تدر الله ذر në legjëratët tona pas namazit të sabahut, prej kur kemi filluar, kemi pasur rastin që të trajtojmë tema të ndryshme, të kalojmë nëpër do të thotë mësime të lloj-llojshme që kemi shpresuar që përmes tyre edhe të pasurohemi në dije, por edhe të përmirësohemi në praktikë dhe sjellje. Dhe në takimet e kaluara kemi përmbyllur një cikl ligjëratash që kanë pas të bëjnë me edukatën dhe me moralin. Dhe normalisht atje kemi përmendur disa prej vlerave të moralit, duke përmendur definicionet, rregullat dhe tëra që ka të bëjnë me një nga vlerat që kemi përmendur. Edhe pse kam thënë se normalisht vlerat e moralit janë të shumëta, por ne kemi përgjithë disa, vetëm sa për të ilustruar si shembull se si i trajton Islami këto tema dhe si duhet ne të kuptojmë. Ndërsa nga sot shpresoj të fillojmë një seri të re, e cila nuk është larg nga seria e kaluar, por as nga seriat e tjera të kaluara. Nga se ne kur mësojmë për edukatën, për sjelljen, për moralin, këtë mund ta kuptojmë përmes dy binarëve. I pari është ai që ka të bëjë me aspektin teorik, dhe atë kemi bërë në të kaluarën duke sqaruar do të definicionet edhe kuptimet si kur që e përmenda, dhe binari dytë na duhet shëmbëltyra se si praktikisht janë zbërthyër në jetën e përditshme këto vlerat moralit, kjo edukat dhe kjo sjellje. E kur bie fjala për zbërthimin praktik dhe shëmbëllin që duhet të ndjekim, atëherë shëmbëllin më i mirë për neve në këtë drejtim janë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj shpresoj që nga sot dhe më tutje të flasim për ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për vlerat e tyre, për mësimet që i morën nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe për gjëra të tjera që kanë të bëjnë me shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga se e kemi për obligim dhe është pjesë e besimit ton të njihemi me këta burra të mëdhenj dhe të dim se çfarë obligohemi ne në besim për ballë tyre. Nga se në shumicën e librave të besimit, dietarët kanë trajtuar në kuadrë të kapitujve të besimit edhe besimin në ashab të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shkak të rëndësisë së madhe që kanë dhe peshës së rëndë që kanë në Islam. Andaj, në aspekt në përgjithshëm, në cilat pika përmbledhet besimi jo në ashab të pejgamberit sallallahu sallam. Fillimisht, kur themi sahabet, shok të pejgamberit sallallahu sallam, kë e kemi për qëllim? Realisht, kush është sahabe? Dikush e linë fjallën sahabe, ose shok i pejgamberit sallallahu sallam, edhe të pyjtë kush janë këta? Kush është sahabe? Si i thua? Djetarët kanë sill për kufizime të ndryshme për ashab të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por ne po përmendim për kufizim më të shkurtër dhe më të rritë për me mbajtë mend. Sahabe, shok i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, konsiderohet ai njeriu i cili ka besuar në Muhamedit sallallahu alajhi wasallam sa ishte gjallë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E ka takuar dhe e ka pa Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe gjithashtu ka vdek në këtë besim, i palkundur deri në fund të jetës së tij. Ky është shok i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe këta janë të shumtë. Dietar i kanë përmbledhë në librat e tyre edhe me emra dhe me numër. Andaj
çdo kush që e ka taku pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe ka besuar në të, duke qenë gjallë Muhamedit alayhi sallatu wasallam dhe ka vazhduar i tillë në besim të drejtë deri në fund të jetës së tij, ky është sahabi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Se për këtë besimin ton për balltyre ai përmbledh në shumë pika. E para është ne besojmë se ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në aspektin e përgjithshëm dhe kolektiv janë gjenerata më e mirë dhe më fisnike dhe më e devotshme dhe më e ditur deri në ditën e gjykimit. Do të thotë nuk ka ardhur gjenerata pas tyre në aspektin kolektiv, jo individual. Si individa mund të ketë dallime, po në aspektin kolektiv shoqëri më e përkryer, shoqëri më e ditur, më e devotshme se ashabët e pejgamberit sa son nuk ka. Andaj sikur që ka thënë Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu ta'ala anhu, se Allahu i manduar ka shikuar në zemrat e robëve të tij dhe ka gjetur zemrën e pejgamberit sa son më të pastërt dhe më fisnike. Andaj ka përzgjedhur që të jetë i dërguari i fundit. E pastaj ka shikuar në zemrat e njerëzve dhe i ka gjetur zemrat e ashabëve të pejgamberit sa son zemrat më të pastërta dhe më fisnike. Dhe këta i ka përzgjedhur që të jenë shoqërues të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, nga besimi në ashabët e pejgamberit alaihi wasallam është se të gjithë këta janë besnik dhe tërë atë që e transmetojnë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është e sigurt dhe është e vërtetuar dhe është e sakt. Andaj nuk ka nevojë që të kontestohet apo të verifikohet transmetimi i sahabeve. Verifikohet transmetimi pas tyre, por ju edhe i ashabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo për shkak se Allahu i ka pasuruar në Kur'an dhe Allahu xhalla xjalalu i ka përmendur si të sakt dhe të vërtet pasues të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga besimi në ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është ndërlozë se duhet ta kuptojmë se Kur'ani dhe Suneti kanë përmbledhur vlera të shumta për ta. Dhe ne besojmë në të gjitha ato vlera dhe gjitha ato mirësi dhe gjitha ato grada dhe veprat mira me të cilat i ka vlerësu dhe i ka përmend Kur'ani dhe Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe duke besuar se ata janë të vlefshëm dhe janë me pozitë dhe janë të ngritur, ne gjithashtu besojmë se këta sahabe dallojnë mes vete, nuk janë të gjithë në njëjtin gradë. Andaj besojmë se më i miri nga të gjithë ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në dije dhe punë dhe devotshmëri dhe sinqeritet dhe besnikëri dhe vërtetësi është Ebu Bekri, Allahu qoftë i kënaqur me të radhiyallahu ta'ala anhu. E pasti është Omeri radhiyallahu ta'ala anhu, e pasti është Uthmani radhiyallahu anhu, e pasti Aliu radhiyallahu anhu, e pastyre pastaj 10 të përgëzuarit me xhenet, e pastaj pjesëmarrësit në Bedër, e pastaj pjesëmarrësit në Uhud, e pastaj pjesëmarrësit në marrëveshje në Hudejbijes, e kështu me radhë nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj thot Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu, djali i Omerit, thot se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e mbivlerësonim asken mbi Ebu Bekrin. Ka qenë çështje e njohur në kohën e ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se më i devotshëm dhe më i sinqert është Ebu Bekri. Andaj, pejgamberi sasëm e përzjodhi për shoqëri edhe në rasit më kritike dhe më dëvështira që ishte vet i dërguari sallallahu aleyhi sallam. Kjo nuk e zbret vlet e ashabëve të tjerë, po normalisht dëvëshmëria dhe dituria janë gjëra që njerë dëlojnë për baltyre. Pra ndaj në këtë aspekt, nuk e shohim asken më të vlefshëm pas pejgamberit sallallahu aleyhi sallam se së Ebu Bekrin. Dhe për këtë ka argumentet e shumëta që nuk kemi mundësi me i trajtu të detajzuara, por për përmendi besimin tonë në këtë drejtim në aspekt në përgjithshëm. Gjithashtu edhe në rafshën e udhëheqjes jemi të bindur se katër janë hulefa ur rashidun, halifet e drejt dhe ata që e vazhduan misionin me besnikri dhe sinceritet si kur e udhëheqjet i dërguari sallallahu aleyhi wasallam. Në anën tjetër, nga besimi jo në ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është veçuarit e ehli bejtit, familjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duke ja pohuar ato vlera dhe ato mirësi dhe ato veçuri që i dallojnë me to Kur'ani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.
por përball ehli betit jemi mesatar. Larg asaj të flasim keq për ta, larg asaj të njollosim doken nga ata, larg asaj të konsiderojmë do të si të devijuar doken prej tyre, por edhe në anën tjetër nuk u japim atë që nuk u takon nga cilësitë hyjnore, por besojmë se janë njerëz, ja qellojnë dhe gabojnë, por janë në gradën më të lartë dhe janë me veçori të posaçme sikur se i ka veçuar Allahu xhallahu ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në ehli bejt bën pjesë krahas të afër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, bën pjesë edhe gratë e tij, edhe bën pjesë edhe gjithë ata që i kanë përmend dietarët në afërsi me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu të nderoj zëra që duhet ta kemi parasysh kur flasim për ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se e vërteta nuk del jashtyra. Prandaj ajo që ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë unanim rreth një çështje, qoftë e besimit apo qoftë çfarëdo çështje tjetër që ka të bëjë me fen ton, në qoftë se ashabët janë unanim të një fjalë, bëhet obligative për ne ta besojmë dhe ta marrim sikur se kanë thënë ata. Ndërsa në qoftë se bin mos pajtim, jemi të bindur se e vërteta nuk del jashtë atyra, por u takon dietarëve që në bazë të argumenteve të favorizojnë një mendim ndaj mendimit tjetër. Gjithashtu jemi të bindur se devijim i rrezikshëm dhe dalje nga rruga e drejtë është ofendimi, fyrja, sharja e cili do nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse sikur që dallojnë në vlera, dallon edhe fyrja dhe sharja e tyre, por e të gjithëve është haram dhe ndaluar. E në veçanti të atyre që i ka pasru Kur'ani, si kurse Aisha radiallahu ta'ala anha. Andaj, në surën Nur, në një varg ajetesh, 11 ajete, një nga një, e pasrujnë Aisha radiallahu ta'ala anha, nga njollat dhe nga shpife që i e bën, hipokritet, munafikat asaj kohë, duke njollosur nderin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ne jemi të bindur se ajo është e pastër, dhe ajo është largë gjithë do njodhë dhe gjithë mejtë në këtë tim, nga se e ka pasru me këtë kosh Allahu Gjallahu Ala në 11 ajetet e surës Nur. Pra ndaj ofendimi i saj dhe sharja i saj dhe përmendja i saj me të meta është pa dyshim njodhë e rrezikshme e besimit që mund t'i kushtan shpifësit edhe me daljen nga feja, nga se aj që mëhan a që ka pëhu Allahu Gjallahu Ala nuk mund të quhet besimtar. Andaj në vetë në përgjithsi konsiderojmë se fyrja ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është nga devijimet dhe nga mëkatet e mëdha. Aja që vlen të theksohet kur flasim për sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të nderuar Allahu është se ata janë bardhësit e shpalljes dhe ata janë trashëgimtarët më të drejtë të asaj që la pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj jemi të bindur se e kanë bartë me besnikri duke mos më fshehur asgjë nga jo që i ka mësu Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Nuk ka diçka që e ka vepru pejgamberi sallallahu aleyhi sallam ose e ka porosit umetin me te e që ta kënë mshef ashab të pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. Andaj edhe në anën tjetër nuk ka ndo një argument që mund të themi se Allahu Gjallahu Ala ose pejgamberi s.a.s. e ka vequar ndë një sahabe me dijet posaqme pa ja të reguar umetin përgjësi. Pra ndaj e kam pyta Aliu në radiallahu ta'ala anhu se a është e vërtet se pejgamberi s.a.s. të kam su diqë që nuk e din as kush. Atër Aliu radiallahu anhu përgjësh se tër atë që na e kam suar u a kemi mësuar, u a kemi përcil edhe juve pa mbajtur diqë në vetën tonë. Edhe pse në aspekt në dijes, ashabët e pejgamberit sasëm ka ndalu me zvete, dikush ka qenë më i theksuar në dije, dikush ka qenë më i theksuar në punt e udheqës, e dikush në punt e do të që kanë të bëjmë me ushtrinë dhe luftrat, e dikush ka qenë më i theksuar në devëshmëri, por të gjithë kanë bërë atë që i ka mësu Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Në nën tjetër konsiderojmë se mësimi jetës e tyre të nërëlezer dhe pasimi ashabet pejgamberit sallallam është rruga e vetë në për tja qëluar asaj që ka kërkun nga ne Allahu Gjallahu Ala dhe pejgamberi sallallahu a sallam. Nga se Allahu Gjallahu Ala thotë në Koran
وإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Nëse ata besojnë, të gjithë njerëzit besojnë atë ose në atë që ke besuar ti dhe ashabët e tu. Allahu Gjellewala thot, fa in amenu, në qofë se besojnë në atë që keni besuar ju në te. Këtu ka arë në shumës, keni besuar ju në te, e shumë si përfshin kë, përfshin atë kolektivitet, atë shëqëri, që ishin prezent në konë kur zbita jeti. E kush ishte atëherë? Ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët këtë ti. Prandaj, Allahu Gjellewala ka kushtëzuar udhëzimin me pasimin e ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye është më së domosdoshme që ne ti shpalosim vlerat e tyre, mësimet e tyre, gjithashtu besimin tonë për ballë tyre dhe tëra që ka të bëjë me ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht ka shumë transmetime, ka shumë fjalë të cilat janë përcjell nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne të gjitha këto besojmë pasi që janë të verifikuara, dërsa ato që nuk e kalojnë filtrin e verifikimit nuk u apërshuajmë ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, nga ajo që duhet ta kemi parasysh të ndërlozur kur flasim për ashabët e pejgamberit alaihi sallatu wasallam është se kanë ndodhur disa mospajtime në mes tyre pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jemi të bindur, kjo është më rëndësishme ta kuptojmë, se çdo mospajtim dhe konflikt që ka ndodhur mes tyre nuk ka qenë për interes të kësaj bote, nuk ka qenë për lakmit e pushtet dhe pozitës, por ka qenë si pasoj e keqkuptimit dhe intrigave të njerëzve të ligë që kanë fut fesat edhe fitne, që zakonisht në mesin e njerëzve e të cilat kanë shpije diri në një konflikt që ne duhet të dim si të silemi për balti. Andaj si duhet të silemi ne për mospajtime dhe konfliktet me sasabve, djetarët kanë thënë duhet të silemi me heshtje, mos të zbulojmë atë dhe mos të flasim për te, por ta kalojmë duke lutë Allahu Xhelleu Ala që të na ruan nga pasojat që mund të na sjell do të folët rreth asaj. U takon dietarë me sqaru, u takon dietarë me shpjegu, por në suaza të asaj që është normale duke mos cenuar peshën dhe duke mos cenuar pozitën që e kanë ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se nga njëre shpalosja e asaj pjesë të historisë dhe nga njëre të folit për atë pjesë të historisë të ngjarjeve mund të reflekton me njëllosje të ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kjo njëllosje pasaj mund të qenë të zbehja e dashurisë të tyre që duhet të kemi në zemra tona, dhe kjo pasaj mund të jetë edhe e kushtushme edhe në fejë edhe në besimin tonë. Prandaj, si kur që e ka pyet Haxhaxhi Sejdi ibn Gjubejrin, Haxhaxha i zulumqari i madh, i cili do të thotë ka persekutu dietare, hoxhallare, musliman, i cili ka qenë shumë mizor dhe agresiv dhe diktator i madh në të kaluarën, e ka pyetur Sejdi ibn Gjubejrin. Sejdi ibn Gjubejri ka qenë gjenerata e dytë mas ashabëve, ka taku shumë prej ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe e ka pyetur Haxhaxhi se çfarë thua për mos pajtimin që ka ndodhur mes Aliut radiallahu anhu dhe Muaviut. Qëfar thua për këtë? Ndërsa Sejdi Mujberi ka thënë, aja është një periudhë caktuar kohore që Allahu na i ka ruajtur durt nga pjesëmarrja në atë konflikt. Elhamdullah që s'kemi qenë pjesëmarrës me durt tona, andaj dua që mos të jemi pjesëmarrës as me gjuhët tona. Elhamdullah që Allahu nuk na ka sprovu, por na ka kursyer që mos jemi prezent me duart tona. Prandaj duhet që të jemi të rezervuar të kursyer edhe me gjuhët tona, duke mos njollosur askënd nga ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pse në këtë konflikt besojmë se Aliu radhiyallahu ta'ala anhu është më me vlerë se të gjithë ata që kanë kundërshtuar dhe e ka pas më me drejt, por megjithatë kjo nuk nënkupton njollosin as fyrin as sharrin e të tjerëve, për shkak se ata janë shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, nga se i dërguari alayhi sallam ka vdekur dhe ka qenë i kënaqur me ta. Prandaj është më rëndësi ta kuptojmë të nderuar Lazer se ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk janë gjenerat e zakonshme nga gjenerat e muslimanëve, por janë një gjenerat specifike e posaçme. Për këtë arsye edhe për balltyre kemi disa obligime më specifike, më të posaçme se ndaj gjeneratave tjera që kanë ardhur pas tyre. Kjo jo për shkak të vetes së tyre,
por për shkak të vlerave të tyre. Fillimisht të sakrificës, të përkrahjes i adhan të parazerë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe e dyta për shkak se ata ishin dëshmitarët e shpalljes. Ata janë dëshmitarët e shpalljes, ata janë dëshmitarët e mësimeve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E në qoftë se njollosen dëshmitarët dhe në qoftë se kontestohen dëshmitarët, atë çfarë ndodh? Kontestohet edhe vetë dëshmia. Në qoftë se dëshmitarët nuk janë të besueshëm, a mund të jetë dëshmia e besueshme? Nuk mund të jetë. Prandaj për ta ruajtur dëshminë, Allahu xhallahu ala i ka ruajtur dëshmitarët dhe i ka vlerësuar dëshmitarët. E dëshmitarët e shpalljes janë ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ne duke i ruajtur sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe duke pasur qëndrim të drejtë për balltyra dhe duke besuar drejt në ta si duhet, ne në njërin anë i përkrahim dhe i dojmë përkras të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët nuk kursyen as jetë, as pasuri, as mund, as kohë që të ndihmojnë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por në anën tjetër edhe e ruajmë dëshminë të paprekur, të panjollosur, duke i ruajtur dëshmitarët. Kjo është shumë e rëndësishme të kuptohet, andaj distancohemi nga çdo njeri i cili i njollos, i përmend me tmeta, i fyen, madje i gjykon me devijim apo mosbesim ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E vlerat e tjera të shumta që kanë të bëjnë me këta burra të mëdhej, me ata që me të vërtetë, sikur që përmenda, nuk kursyen asgjë për të ndihmuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu përfshin edhe muhaxhirët në Mekë, edhe ansarët në Medinë, të gjithë së bashku, të cilët nuk kursyen asgjë për të ndihmuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pika të shumta do të përmendim inshallah në të ardhmen, dhe shembuj konkret nga jeta e tyre, vlerat e tyre, që të njihemi më për së afërmi me këta njerëz, kush janë, si jetuan, pse e merituan me të vërtetë këtë respekt dhe pse merituan këtë veçori, do të bindemi inshallah kur të flasim edhe më detajisht për ta. Allahu xhallahu ala na i pastroj zemrat tona dhe gjuhët tona nga njollosja e kujdo qoftë nga besimtarët e drejtë, e në veçanti të ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe Allahu na mëson që të ndjekim rrugën e tyre në këtë botë dhe gjithashtu na bashkoft me ta nesër në ditën e gjykimit në ahiret dhe në xhennet. Allahu ju shpëlef me të mirat e tij dhe në takimin e ardhshëm sallallahu alaihi wasallam Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimin katheer.